Mirëmbrëma të nderuar shikues të televizionit publik, është ky edicion informativ i orës 22. Maqedonia e Veriut nuk do të lejoj hapsirën ajrore të saj për shfrytëzim të fluturimit të ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov, kështu kanë konfirmuar burimet të RTK-s brenda Ministrisë së Jashtme të Maqedonisë së Veriut. Ndërsa kryeministri e Serbisë Ana Brnabić deklaroi se situata rreth mbërritjes së ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov në Beograd është jashtëzakonisht e komplikuar dhe se Vučić po merret me logjistikën e udhëtimit të tij. Si pasaj, nuk përjashtohet mundësia që vizita e Lavrovit në Beograd të rrezikojë vizitën e kancelarit gjerman Olaf Scholz. Shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell ka thënë se Rusia është përgjegjëse për mungesë të drithrave në tregtin ndërkombëtare dhe në vend që të jap fund agresionit, po kërkon ta transferojë përgjegjësinë mbi sanksionet ndërkombëtare. Ndërkohë Vladimir Putin ka paralajmëruar perëndimin se Rusia do të godasë objektiva të reja nëse SBA fillon me furnizimin e Ukrainës mbani me raketa me rreze të gjatë veprimi. We will continue imposing sanctions on Russia. Rusia është drejt për drejt përgjegjëse për çdo mungesë në tregtin ndërkombëtare të drithrave dhe në vend që të jap fund agresionit të saj, po kërkon në mënyrë aktive të transferojë përgjegjësinë mbi sanksionet ndërkombëtare. Ka shkruar në një cicërim në Twitter përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell. Ndërkohë prezidenti rus në një intervistë me kanalin televiziv shtetror Rusia 1 paralajmëroi perëndimin se Rusia do të godasë objektivat e reja nëse Shtetet e Bashkuara do të fillonin të furnizonin Ukrainën me raketa me rreze më të gjatë veprimi. Europejci ne prislushuhen ke nashim nastojatelnim prozbom sohranit dolgosrochnye kontrakte na postovku. Nëse ofrohen raketa të tilla, ne do të godasim ato objektiva që ende nuk i kemi goditur. Mnogi ishu rabotuj, në nëqili prikrivaj. Ukraina ka kërkuar sisteme të shumta të lëshimit të raketave për të goditur trupat dhe rezervat e armëve të forcave ruse. Presidenti i SBA-s Joe Biden njoftoi planet këtë javë për t'i dhënë Ukrainës sisteme precize raketash HIMARS, pasi mori garanci nga Kievi se nuk do t'i përdorte ato për të goditur objektivat brenda Rusisë. Ndryshe, Papa Franceskur i përsëriti thirrjen e tij drejtuar krerëve të qeverisë të dielën për të kërkuar një zgjidhje diplomatike për të dhënë fund luftës në Ukrainë. Popoli që si skontrano, popoli që si uccidono. Ndërsa furia e vdekjes dhe shkatrimit vazhdon dhe pozicionet konfliktuale përhapen duke nxitur një përshkallëzim që është gjithnjë e më rrezikshëm për të gjithë, unë ripërsëris një apel drejtuar udhëhecve kombëtar. Ju lutemi mos e çoni njerëzimin në shkatrim. Alimentando un escalation. Në anën tjetër, shpërthime të shumta goditën zonat në Kiev të dielën në mëngjes, në goditjet e para në kryeqytetin pas disa javësh. Në Donbas, trupat ruse vazhdojnë të sulmojnë Severodoneckun dhe po kontrollojnë pjesën lindore të qytetit, tha administrata ushtarake rajonale e Luhansk. Partia Demokratike e Kosovës konsideron se pushteti po e thellon varfri në vend. Në një konferencë për media, antari i kryesisë së PDK-s Bleran Stavileci theksoi se qytetarët po përballen me krizën e shkaktuar nga gritja e çmimeve, për çka tha se qytetarëve duhet të mundsohet tërheqja e trustit. Partia më e madhe opozitare në vend, PDK, konsideron se pushteti po e rëndon edhe më shumë gjendjen e rënd ekonomike në vend. Më pakta që mund të bëj, është që të imitoj qeverit e rajonit dhe ato europiane që po udalin në ndihmë qytetarve me masa konkrete. Se cila prej tyre ka përgatitur pakot të lehtësimit dhe po zbaton politika e masa kreative dhe të guximshme në përballje me këtë krizë ekonomike. Stavileci ka prezantuar sipas tij fakte për gjendjen e familjeve si po jetojnë sot krahasuar me vitet e kaluara. Indeksi i tërësishëm i çmimeve të importit në Kosovë posoi ngritje për 5.2% në tremujorin e parë të vitit 2022, krahasuar me tremujorin e 4 të vitit 2021. Krahasuar me tremujorin e parë 2021, çmimet e importit posuan ngritjen në mesatare prej 21.8%. Tregtia e mallrave në vitin 2021 kishte deficit tregtar në vlerë prej afro 4 miliard euro, që tregon për një vlerë më të lartë për 39.2% krahasuar me vitin 2020. Stavileci tutje ka thënë se do të vazhdojnë që si opozitë të gjejnë rrugdalje për të mos lejuar varfrim të skajshëm të qytetarëve.
Partia Demokratike e Kosovës konsideron se paga minimale në vend duhet të jetë 300 euro. Edhe për një mandat, Ramush Haradinaj është rizgjedhu në krye të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Në fjalën e tij, Haradinaj tha se nuk do të ketë komoditet në AK për askend, por do të punojnë seriozisht. Ai gjithashtu adresoi kritika ndaj qeverisë. Ramush Haradinaj është rizgjedhu në krye të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Në kuvendin e nën zgjedhur të AAK-s që umbaj të djelen, kandidat i vetëm për të pari në kësaj partije ishte Ramush Haradinaj. Kryetari i zgjedhur pasi fitoi besimin për ta vazhduar drejtimin e kësaj partije e vlerësoi këtë proces si serioz, derisa u shpreh falendërues për besimin që i është dhënë. Haradinaj foli edhe për rolin e AAK-s si parti opozitare, derisa pati kritika për qeverinë. Nuk isha kundër kandidat, pra ishte i pritshëm rezultati. Por i falenderoj për beshim të gjithë që më kanë votu, edhe ato vota abstenim edhe ato kunder. Nuk do të kemi në një komoditet, ashtë individual, ashtë si aliancë, po do të jemi serios në punë, që të ndrojmë gjendjen që farë është në Kosovë. Unë e thash ma herët se edhe populizmi, po edhe oportunizmin, që ato atë rona mujnë më këthyn shprejsh, po vërtetu që në mashtrim, që qeveria sot më është një loj mashtrimi realisht. Nga 528 vota në total, 518 vota ishin për Haradinajn, 2 vota ishin kunder, 3 abstenime dhe 5 vota ishin të pavlefshme. Ndërrojmë temë. Qendra Klinike Universitare e Kosovës i ka të punësuar 14 psikolog, shtrat prej tyre janë në klinikën e psikiatrisë, ndërsa të tjerët janë në shërbim të pacientëve të klinikave të tjera, por rastet e pacientëve që përveç shërbimit shëndetësore kërkojnë edhe trajtimin psikologjik janë të rralla. Psikologët thonë se këto vizita duhet të futen në protokollin e trajtimit të pacientit. Fatime Pazliu çdo ditë përballet me emocionet e rënda të pacientëve të cilët marrin lajmin se po vuajnë nga një sëmundje rënd. Ajo punon si psikolog në Institutin e Onkologjisë dhe thotë se programi kësaj klinike ofron shërbime psikologjike edhe për familjarët. Numri më i lartë i atyre që kërkojnë trajtim psikologjik arrin deri në 5 brenda ditës. Nëse shohim statistikat rastet e reja sa paraqiten, këtu nuk është. Është një diskrepancë shumë e madhe. Po, mendoj që puna sa i përket vendisimit për të shkuar te psikologu akoma është në nivelin ndoshta, s'po themi zero ose fillestor, por diku nga fundi i fillestorës, në fillim të meset. Duhet më shumë, por mendoj që edhe qasja multidisciplinare duhet të jetë një qasje që duhet praktikohet. 14 psikologë kliniki janë të punësuar në klinikat të ndryshme në qendrën klinike universitare, por referimet e pacientëve për vizita janë të rralla. Fatime Fazliu thot se duhet të futet në protokoll që rastet e reja në institutin onkologjik ta kenë edhe një seancë me psikologun. E barën e mungesës së referimit, po e bartin infermierat. Pacientët gjithmonë kërkon ta di përshësimet e tij ose të saj shëndetësore dhe infermieri në mungesë të thirrjes psikologët më njëherë të mirët me rastin. Për shkak të aty në shësimeve, duhet të kryjë atë punë vetë dhe vërtet është nga arkes dhe që nuk unë njoft asë një rast nga institucione, por asë nga zinxhiri shëndetësor për këtë punë të cilën këtë nga arkes e ka infermieri pa dashin e ti, mirë po në imponimin e ti për shkak të pacientit. Në klinikën e psikiatrisë janë të punësuar 7 psikolog, në atë të neurologjisë 2 psikolog, klinika e ginekologjisë e ka 1 psikologe, në atë të forenzikës janë të punësuar 2, kurse pediatria dhe instituti onkologjik e kanë nga 1 psikolog. Bashkëdhëtarët që jetojnë në shtetet përëndimore tani më kanë nisur të vinë për pushime në vendlindje. Ata thonë se ende nuk kanë filluar pritjet e gjata në përkufi, sikurse gjatë muajve të verës, kur vërehet një fluks i madh i atyre që vinë në Kosovë. Ndërsa ata që përfunduan vizitën në vendlindje thonë se do të vinë përsëri gjatë verës, pavarësisht pritjeve e kolonave. Çdo vit për mes merdarit mira bashkëdhëtar vinë në vendlindje. Ardhja e tyre tashmë ka filluar të vërejet, por për fatin e tyre të mirë, ende nuk ka nisur pritjet e gjata në kufi.
ndodhemi në pikalimin kufitar në Merdar, pikë e cila gjatë muajve të verës mbetet më e frekuentuara. Aktualisht në këtë pikë kufitare nuk ka kolon, por mërgimtarët që erdhën në Kosovë thonë se deri këtu kanë arritur pa probleme dhe nuk ka pasur kolon në asnjë pikë kufitare. Ata që hynë në Kosovë thonë se rruga për te familjarët ishte pa pengesa për dallim nga vera. Ne vim nga Stuttgart i Gjermanisë, mirë kemi ardhur, kemi marrë nëpërmes Slovenie, Kroacie, edhe të ne kene orë në Serbi këtu në Merdar tash. Do më thonë, ka qenë absolut shumë mirë. As ka pos pritje, as ka pos kolona, as ka pos... Kësaj radhe për të hyrë në Kosovë, procedura nuk zgjaste shumë, por ndryshe ishte në dalje. Mërgjimtarët thonë se pushimet përfunduan shpejt, por që prap do të vinë gjatë verës. Na e në orë që tri javë, shumë i eksi hovis, kom pas nëse të s'ka pas gushëm, kem kalu shumë bukër. Njekin ndjenjat, vedlindja, familia, dijet ku ki leqë aty e njësh vetin gjithmonë. Shko ku dush, vanyt është vanyt, familia është familia. Dhe ditë këm najtë ndjenjat janë shumë të mira edhe kur vi, po edhe kur shkoj të mira. Po kësë me të kemi marrë, më familjen në gushë qëtërë, vi më rrimë e krymë pushimin edhe këthejmë prapë të nëjtë. Gjatë muajve të verës, pritjet në përpika kufitare janë disa orëshe dhe të gjata. Së paku 49 persona kanë humbur jetën dhe qindrat të tjerë janë lënduar nga zjarri masiv që shpërtheu në një depo kontenjerësh pra një qyteti port në Bangladesh. Një zjarr masiv përfshiu një depo kontenjerësh në juglindje të Bangladeshit, duke shkaktuar vdekje në së paku 40 personave, ndërsa qindra të tjerë janë lënduar rënd. Zjarri shpërtheu në një strukturë kontenjerësh të Sitakunda, 40 km nga qyteti Port Chittagong, ku zjarri ka ploj shumë kontenjer pas një shpërthimi të madh njoftuan zyrtarët. Numri të vdekurve mund të rritet, pasi disa nga të plagosurit janë në gjendje kritike, thonë ata. Nuk dihet më njëherë se çfarë shkaktoi zjarrin. Zyrtarët e shërbimit zjarfikës dyshojnë se mund të ketë origjinën nga një en me peroksid hidrogjeni dhe është të përhapur shpejt në kontenjer të tjerë. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion lajmesh. Mirëmbërçi.